Ok, ma familje, po du me thonë edhe njerë, thanks God for everything. Jina me editu videon, edhe, normal, si kum bo intro, edhe kum haru kejt, kish pas dorë me pimemve. Ta mam të editu videon, kish fillim të intros, fillim të videos, montajës, edhe, e po që s'ka intro, ta hita bëj një intro shpejt e shpejt, kështu që ma familje, e mora karikën e re, edhe njerë po du me ju thonë, faleminderit edhe juve që po më suportoni, mirë po, faleminderit Zotit për gjithë shka. Kështu që nëse ju pëlqejnë videot e mija, muni me bo like, muni me bo subscribe. Edhe njerë, thanks God for everything. Yay! Ok, ma familje, e mora edhe karikën, edhe shkrim të shpia, e boj unboxing. Ok, ma familje, që kjo është kjo karike që e kum ble, une nuk e dija mu jam i thonë gaming, apo jo, visi gjys gaming, mu jam i thonë, do me thonë karikjo që kjo që tu, vis ta bërë kamerën që ma familje karikjo është që kjo që tu, ko super, plus i ka edhe këto dy jastiket, jastikat një për shpin, një për krye, atë jastikin kryesor nalt. Edhe kejta më familje si synger, po synger kejt, ajo, kjo, këto të durt. Edhe më familje i ka dy opcione, që mujna mi po, veç pak drit, që që e para është mu qu karikja edhe mu ull, a kjo tjetra e dyta është që karikja mundet mu shtri. Shtu që më familje, Hello, my sheeps. që më familje, me këtë shkojnë poshte, me këtë shkojnë nalt. Edhe këtë tjetër në mështë, e di se topën e kam. Kështu që, thanks God, thanks for everything, falenderit edhe këtë juve që po më përkrani, falenderimit akon Allah që ma mundsoj këtë super setup, edhe këtë super karike, mërsh në thonë. Shpresoj që ka pëlqyer kjo video. Faleminderit që e keni këshirë qëtë video dhe i fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe. Edhe një sem po du me ja thonë une një lajm, se t'ja është lajm ajo. Qka do që synon, mos u tut me ndjek. Shime në video në radhës. Peace out.